Sunny Hill, Iku në Tiranë. Por kosovarët ende po mbajnë shpresa se festivali ku këndon edhe Dua Lipa mund të kthehet aty ku e ka vendin. Këtë gajle e ka dhe asambleisti nga Rahovecit Sejfullah Sejfullahu. Andaj, këj bëri ftesë publike kryetarit Smail Latifi që Sunny Hillin të organizoj në krush të madhe. Bile e gjeti edhe token. Ne kemi vendin, ne kemi tri ambiente në krush të madhe, që janë asirin në kush në 30 hektar, janë djerine që me vitet të tëra, pse mos me bo këtu? Sejfullahu është i sigurt se festivali nuk do dështoj, me që krushianët kam përvoj në organizime të tila. Ne kemi organizu që sa vite hardfesin, agrofesten edhe shumë festivale tjera edhe nuk besoj që kishim pas një penges. Në rast se Rahoveci pajtohet, do ta ketë ndihmën edhe të një komune fqinje. Ne jemi të vetishëm se Sari ka shumë qytet i vogël edhe nuk ka vend mjaftueshëm, pas nuk ka hotele të mjaftueshme për akomodim qytetarëve, gjithë pjesëmarrësve dhe mysafirëve, por ne kemi Pricrenin, kemi Rahovecin, Malishevën. Kryetari i Rahovecit Smail Latifi tha se ai dhe komuna ti janë gati të bashkëpunojnë me organizatorët nëse për këtë ka nevojë.